Ashtu si çdo vit ka nisur starti sezonit të ri në televizione, pjesa më e madhe e emisioneve të strukturës që kanë televizionet, kryesisht ato të mëngjesit, debatet politike, si dhe disa të tjerë të lidhur me argëtimin, ka nisur. Ka gjithmonë një hapësir ku mund të jepet diçka më shumë, të trajtohet një tendencë re, të sillet një patent më e fundit për një emision të ri, të serviret një drama apo serial. Janë kaq shumë televizione, por një audiencë vogël, e cila në morinë një ofertë të lartë sopëzohet. Gjithsesi, në finale dy janë mbështet ku rrjet vëmendja e shumicës, debati politik dhe telenovelat. Janë pikërisht ata të politikës, të cilët po i bezdisin qytetarët më së shumti. Ata shprehen për televizionin Skampa se dhënia e emisioneve politike gjatë gjithë kohës i bën të mos e ndezin fare televizorin. Emisione më shumë për të ruar këtu që t'jemi sa më mirë nga gjendja shpirtënore. T'jemi sa më mirë nga gjendja shpirtënore. Te dumne, ne pensionistët i erët na shikojnë ne pensionistët. Negative, 100%. Zoti shoh me sy drejt me thamë. Na u ka mërzit shpirti. Ne dumë të rrim rahat. Jo, hiç fare, kam shkuar vetëm politik dumne. Edhe si flem gjumë rahat me politik. Politik, na di, po shfatim çik politik në vdesi. Politikat merret me mirëqenien e njerëzve, po merret në hallet e popullit. Për punësimin, për ngritjen e pensioneve, për ekonominë e njerëzve. Po na janë bezdisë gjanë, unë si shoh hiç, na janë bezdisë, rrejnë. Na bezdisin shumë, e na janë bashkë shumë të nivelitëm. Politika shqiptare ka lënë namë. Ajo që kërkojnë qytetarët janë më shumë emisione kulturore, mesazhi i të cilëve tu shërbejnë të gjithëve, sepse nga politika marrin vetëm mesazhe negative. Nga ana tjetër, duhet shtuar se tregu i televizioneve po gjendet në presionin e ndryshimeve teknologjike, internetit dhe zhvendosjes së preferencave të klientëve drejt shërbimeve alternative. Dhe pak të ndryshime, tregu i televizioneve në Shqipëri kishte të ardhurat për reklamat për banor më të ulta në rajon, në një kohë që rritja e konkurencës ka shtuar presionin për programe cilësore.